Ç'kjo është feminizma? Shumë feminizma, se ti shakon me nas nuk isha thon. Ta zojë me ty shka di me bon krevet. Nuk ti shakon me shpo debataj me ty. Po ti s'ki bët, po bur, prana e që s'ki bët. Me debatu, me një tavolinë dhe janë njësat të kreveti, ç'kreveti. Se ka orë me na ka zunë e vetu se ku shumë a i fojnë kreveta, po. S'kena orë me këtu me s'ky kreveti, nas një. Kena orë me po debatë dhe me fojnë me gullë. A i e debat që shto, ashtë ky debat, ashtë, apo duket? Ti për ma ka zonë këtu debat, ti njëse ti e i fund, ti e njeri fund që dhe me po. Ti je njeri fundit edhe këtë lopën. Ma e men mirë, këtë lopën nëse je njësë ti për të lopë, je vetë lopë. E, nëse je njësë për të lopë, je vetë lopë, se njësë shpi vetit. Po që të mesin, që të mesin tonë lopë në ko. Nëse ti je vetë lopë, ja, në rëni në gabumë, shumë e thjeshtë. Ku shumë ka të skeqë që shtë si ja? O, në për ta satë ta kom pikën e qefit. Nëse ti nuk je gjendje, me për balu të janë vendin e gabumë. Qa të vimë rrini jep stres vetës se ku të qa kemë. Jo, mërgumë Në e një debat, në e s'le me vuj. Ku ka orë këtu? Gjithë se ku shtregon vetën zemër, burë një në shtrat nuk të regohet, një kësë dhe një të shumë i dhe një të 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 Ashtë feminizm që kështë? Pa ma ka zonë di mund të rritë. Ashtë feminizm që kështë? Me batë punë, si femra, si bure, dinë dhe qeni me batë punë, që shumë nuk të rëgën një burë rrigo. Adin gjithë kush me piskot? O, ti e sta ma, ti e që ka të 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 Edhe një shpull me ta gjujtë femra nuk ta ullë kur burnin. Nuk ja këthej, jo. Po s'ta ullë burnin, pra. Po s'ja këthej kur. Po s'ke, po pse, pse o fendon, pra dërri. O, pjeti, sa dushme të zonë, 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 sa E unë s'kam familje, unë s'kam familje, unë s'kam familje, unë s'kam familje, unë familje, unë s'kam familje, unë s'kam familje, unë s'kam familje, unë s'kam familje, që më thëtë që burë. Që mërë dhe me të një mërë, ka u gjithë shtatë i kërkuj, pa e pra, pa e pra, ti po për shtatë, unë të që si e burë, dhe apë të thëmë, për deli sa ti vjenë të këtu për shtatë, kur ti pikën e fjesë burnijës të ki për më dhe kry. E gjia, jo që e lutë, nalja pak zonin, se sërëzisht mund të mi shordhu. Sa shtu më interesu ti ujeve që vetën? Veç vetën edhe burnie me për shtratë t'i rujë, se veç për shatë t'i di me pojtë. Po e ndryshë ti për me vode, pa për ka goja s'je, për ka goja nuk jeti je, veç me thonë për shtratë. Se e vetë s'je. Jo, e kam një në tash, se me ta s'fulli. Po s'fulli se sa mamë me vode, ti di me që me thonë që në shtratë. Ti e tje për sa nuk dit, ti di me thonë me që shtratë. E ku sa mamë, po vajote me vojnë me mo, shtratë një ka të t'i kujna që e hanë në rujë. Qifti kësaj, kjo nuk është femër e ullë që thutë qifti kësaj. Do të më qenë rënda zhë. Po sa, ma që ta burë me debatu me mu qifti kësa në krevet. A ty në të kreveti, që ka një ka të zonë kreveti? Se mu sun ka shtu dhe tush, kërku s'ka mojt me mështin krevet, asë qifti jo që në mështin. Qa bodje se që shkallu? Shëgna me ome për dorë kësa dhe? Për dorë? Makarune më bëtë. Ja, makarune hangë në për promë. A, në kushin jam une. Vendosione. Edhe ti e kaqo ku kena i gjo, hajde folje ta më dhe, s'kepse nes... Aje ka shti, jo ka shti, dali sa ndokani ty për zotë, se në në... Aje sa i përveti s'ko bërë me kona të jo, për mërë që te fosë për ka shti jatin! Qa është po zemë ti ka srodë, i për të të s'ki bëste me përti! Pas i gët ju, isha vetë me juvi, erdi...